Vendet antare të bashkimit Europian janë të përçara nëse do të ndalojnë apo jo importin e energjisë ruse, pasi varësia e tyre nga Moska ndryshon nga një shtet në tjetrin. Ministrat e jashtëm të BE-s u takuan në Bruksel, por vendet antare nuk arritën të gjejnë konsensus mbi sanksionet kundër importeve të energjisë nga Rusia. Ministrat e jashtëm nga Lituania dhe Irlanda bën thirrje për intensifikimin e sanksioneve kundër sektorit energjetik rus dhe përfshirjen e embargos ndaj naftës ruse. Propozimi u refuzua nga Gjermania dhe Holanda, të cilat varen shumë nga importet e energjisë nga Rusia. Sipas Eurostat, Rusia përbën më shumë se 40% të gazit natyror dhe 30% të naftës së importuar nga BE. Shefi politikës i jashtëm të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, u shpreh se Unioni do të vazhdojë të izolojë Rusinë, ndërsa vendimet specifike do të merren më vonë. Zvonës kryeministri rus Aleksandr Novak u shpreh një ditë më parë se Europa nuk është në gjendje të jetë plotësisht e pavarur nga energjia ruse. Sipas tij, nëse bloku redukton importet e naftës ruse, çmimi i saj do të rritet në 300 deri në 500 dollar amerikan për fuqi.